Nuk ishte okay, asgjë. Me që se përflasim për Efin qetësor, në fakt, mbrëm në dark pas prajmi, duke si kur situata mes Luizit dhe Efit të shqetsuar, në basë kanë dikuar dhe hyrja e mamas Luizit që shprehu publikisht pëlqimin e saj nda Efit, ata kanë bërë pa që duket Efi pak e lezetuar nga alkoli, ka dhënca, deklarata, edhe afeksioni ndaj Luizit. Luizi ka thënë qetësorit dhe Nitas na duesh në finale, po këto da diskutojmë pas insertit që do ndjekim tani. Po çker maksimumi o fiton ti o fitoj un. Pse mërzitesh? E kjo është ideja, që do dy jemi bash. Po mirë, vaji le. Po kush ta fitoj? Unë jam shumë e lumtur nga se erdhi. Po mirë, vaji po të fitojmë, fitojmë. Kaq, a e di këtë gjë? Po mirë, pra, po e fitoj. Jam shumë e lumtur nga se erdhi. Po lund. Jam shumë gjatë. Jam unë fituesi. Po pse mërzit? Një nga fituesit. Se të kam thënë për puthe, se të kam thënë për puthen. Mirë, për puthën i kam thënë Teja, si kam thënë Mikele. E, mamë, më ke shoqe. Mos më intereson fare që thonë që kam interes, unë kam të më bërte. Oke? Okay? O, unë në ti, e, për zotën deshte. Mirë, pra nga e si të kam dashtë në finale. Në të tanë shpirë. Edhe unë të kam dashtë. Pa mirë, në ishe në finale. O, në deshte në finale. Po, pëse më bërzi? Ja, po, Nita, ja, po, Cetsora, pa shëmë. Dhe meritosh e finale. Mirë, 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 mos me derëso, sigur që fitosh ti zbider, so fajë. Mirë, vaja, gjithë të fitoj. Unë e ti! Mirë, mirë, dako, shko atje se erdha. Erdha, erdha, fajë. Fajë, nga se qajtë. Fajë, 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 Pak, pak për e sigur që Efi e pas ka pjen me dashurit, po tani ju të dy si e pat të... Dashurit? O abitët nga që pat? Shiko, Luizi kam bëti shëndrim... Jo, na jena shumë të lumë të rëgëshojmë dashurit. Ata janë shumë të gëzuar me njëri tjetëri. Mendoj se Luizi në këtë moment kam bëti një shëndrim interesant, nuk e ka preke Efin, i kanë dhejntur me duart poshtë, duke marë parasysht. Ka qenë pak me iftot, duke marë parasysht edhe lidhjen që ka serioze, por unë i kam thënë dhe njëherë Luizit, Luizi më duke se ke një dopsi për Efin, që kjo të bën ty që t'japësh territor Efit dhe ta konsiderosh atë si lojtare. E vumë re gjatë kohës mbështetjes, por ky moment është pak më me pikpyetje, le ta shohim kështu, por pikpyetjet janë më shumë për çështjen iniciativat e Efit, e cila është lëshuar me duar edhe... Nuk mund, qiko, Efi ka thënë, tani mos ta mendsojmë sigur ka një dëshirë për diçka më tepër, sepse ajo ka thënë që ti je shoku im, unë dua që ti të fitosh. Po, këto situata ndodhin vazhdimisht, shoqënia ka këto ëmbëlsitë dhe dobësitë, nuk ka asgjë të keq, nuk po them se këtu kanë një, unë po fantazoj ose po aludoj diçka, por po them që Luizi në atë moment ka mbajtur një qëndrim, tani e pash, nuk e kisha parë momentin, e ka mbajtur qëndrimin shumë delikat, e ka kuptuar që ndoshta e penalizon kjo situatë me Efi nëse do të ishin në thonjza, le ta quajmë përkthelur dhe pak më shumë. Qërë po ha mendëson qëtësor? Se po në thua ca gjërë si kemë gjuar për para. Jo se po ha mendësoj diçka, po po them nëse Luizi do të kishte gabuar duke përqafuar më shumë e më gjatë, do të penalizoj. Kjo është qëllimi dhe do të ndërton të një situatë. Qëfar do bënd të Efi më shumë në qofë se Luizi do e kishte lejuar? Do të penalizoj Luizi, normalisht. Aty penalitetin e merë Luizi. Po qëfar do bënd të Efi më shumë? Kom pa të shkon me ndjatë ju Gjetësori po ha mendëson që Efi pas ka diçka më tepër për Luizin, po ndërkohë nuk e kemi vënë. Këto se tha Gjetësori? Ja. Qiko, nga e thëna, në të... Qiko, dhe në dojë të thua? Oke, e qarua. Raportet qëshërore janë zhjuan edhe kjo është normal, edhe kur dikush e ka kaluar pak me pia. E, na pëse këna dojë, djena nuk i apim ata. Jo, shumë se lëmbalt. Nita, me qëse qëtësori, në pjesë në parë, fakti qëtësori përmëndë që Deja nuk duhet kishtë që në final.